Bombulat e gazit në vendin tonë gjejnë një përdorim të gjerë në çdo familje apo biznes. Megjithatë, përdorimi i tyre në shtëpi ka sjellë një sër incidentesh të cilat kanë pasur edhe pasoja fatale, deri në humbje jete. Shefi i shërbimit zjarfikës në Elbasan thotë se vitin që lan pas, në Elbasan u shënuan një sër incidentesh me bombulat e gazit, të cilat patën edhe pasoja. Atëherë po, gjatë vitit kaluar ka pasur raste shfaqje zjarri nga bombulat e gazit, por ndërhyrja e shërbimit zjarfikës ka qenë kohë dhe janë evituar dëmet dhe incidentet e mundshme. Sota thotë se ka një rregull teknik për të përcaktuar sakt për volumin apo ambientin në të cilin vendoset bombula. Në mënyrë kategorike ndalohet përdorimi i bombulave 5 litroshe në ambiente të mbyllura, pasi nuk konsiderohen të sigurta. Këto bombula përdoren kryesisht për gatim. Atëherë dhe një këshill për qytetarët, përdorimi i bombulave 5 litroshe në ambiente të mbyllura është rreptësisht i ndaluar. Bombulat 5 litroshe janë të destinuara të përdoren në ambiente të hapura si kampingje, piknik, në natyrë, jo në ambiente të mbyllura. Pasi kalon një periudhë e caktuar kohe, çdo përdorues i këtyre bombulave duhet i drejtohet pikave të certifikuara të kolaudimit për të vlerësuar gjendjen e tyre. Bombulat e gazit nga qytetarët duhet të merren në pikat e licencuara dhe bombulat e të kolauduara, pasi përdorimi i një bombule të pa kolauduar mund sjellë pasoja të rënda. Pikat e shitjes ku bëhet dhe mbushja e bombulave të gazit, atje provohet edhe kolaudohet bombula. Në rast se bombula nuk është më funksionale për të përdorur, pika e shitjes e licencuar e merr bombulën dhe nxjerr jashtë përdorimit. Shumë familje zgjedhin që gjatë dimrit të ngrohen me gaz. Sipas ekspertëve, kjo nuk është ndaluar, por apelohet për shumë kujdes. Gazet që përdoren për ngrohje nuk janë të ndaluara, por duhet treguar kujdes në përdorimin e tyre, pasi lënia jashtë kontrollit mund bëhet shkak për lindje zjarri dhe pasojat dihen. Ekspertët e mbrojtjes nga zjarri këshillojnë që në ambient të mbyllur që ka një volum 10 m3 nuk lejohet të vendoset asnjë bombul. Në një ambient që është nga 10 deri në 20 m3 lejohet të mbahet një bombul 15 kg, ndërsa nga 20 deri në 15 m3 lejohen të mbahen 2 bombula deri në 30 kg.